edhe me të sulmua, edhe me të akuzua, ato e kanë bo. Amo Allahu subhanehu ve ta'ala don që ky popull kështu jo. Don që dikun të ka një khajr, pas një vështërsive të mdha, pas angazhimeve të mdha, pas sakrificave që i ka dhonë ky popull, me evlat të vetë e me pasurit e veta, le të blevunna fi amvalikum ve anfusikum, kini me uspërvua për thëtë Kur'anin pasurit e juja dhe në vetin tuaj. Do më thone, kini pagua me mal e me shpirt këtë liri. Me gjithat dushmani nuk pajtohet me këte, por me të sulmua, me të vra, me të masakrua, me të sakatua, edhe me të thonë ti e fajtor. Amo Allahu Gjalla Gjallaluhu pëdan që ta pastroj atë që nuk e ka pas për shërë, e kam fjallën u qëkën, u shtrinë qlirimtarët Kosovës, donë Zoti Gjalla Gjallaluhu edhe këtë herë ta vërtetoj, ndërkomtarisht të i thotë gjithë popujve, se që kjo ushtri ka luftua për drejtat e veta, me mbrojt poplin e vetë, me qëtë fukarallëkin e vetë, qëtë familjet vetën, qëtë vatant vetën, nas ju kimi shkelë në teritora askujt, të tjerit në kanë zaptua, e kjo u vërtetua, elhamdulillah, thoni elhamdulillah, edhe me lirimin e tre vlazrive tonë prej Hagës, Ramushin bashkë me dy shokët. Allah ju dhe është shnet, edhe Allahu Gjelle Gjelalu i shpërbleft këta edhe i shpërbleft familjet e tyne që kanë bardh ka qësa vite. E kjo është një vërtetim që donë Zoti Gjelle Gjelaluhu që të delë në shesh ai që kupton që kjo ushtri nuk ka hinë që tërkon me bon zulum, po me sa ka pas, me pushk, me një thik dvogël, me një plum të altijes, me qifte, me lovaçka, me qka ka mujt, vetëm e vetëm bi thonë zulumqarit stop, Allah i ta thef qafën. Elhamdulillah, thoni. E une shumë u gëzova kur u liruan edhe erdhen në vatanin e vetë.